Në këtë video kom ju kalzu se sa pare mëni mi fitu pitrovës. Që që nëse do një ala video si që kjo, mësër me bo like, adhe subscribe. Na qëni me videon. Okej, okay, shtu që mës filozofem shumë direkt ja nisim, apo, shtu që po. Një sekund, shkojnë në antrovo, po antrovo e na veç pak të shofë në altë mës pakon e sen që zduhet. E hekim këton që ashtu, adhe këton e hekim, adhe këton e hekim, veç pak. Okej, okay, mëse bonit modë. Marru mi pastru tepsat, nejse. Qyri ka në ere e se mërë të ndodhë. Okej, okay, kështu që njarë pjanisim me pol njerë se që është Trovoja, po. Kështu që, po, Trovoja është një program tjeshtë si Twitch-i qysh është. Tjeshtë një streaming platform. U më nëshme këshur streama, den, live streama, po. Të tjesht, s'ko shka mos me kuptu aty, është një platform ku mund është me këshur live streama. Apo, po. Edhe ta është njëtë edhe si Twitch-i, edhe këtu mund është me fitu por. Amo, këtu është pak mandryshe pi Twitch-it edhe pi videos, pi YouTube-ës. Këtë është mandryshe? Se një herë ta cekim atë pjesë që nuk është mandryshe, edhe në Trovo, si në Twitch mund është me fitu por e pi donacioneve. Qyshpi donacioneve, qashtu është të tjeshtë. Vjeni shiku si joti, adhe donë për shamull me dërgu ty por, adin, me të nimu ty. Adhe tjeshtë shkon të cast spells, adin, adhe zgjedh për shamull këtu me qu spellsa, të spellsa blen me por, adin. Shamull që kjo hamburger është 50 eleksira. Adhe tash kjo 50 eleksira me poret reale dhe të thët, në euro mi konvertu, i bjen 50 cent. Kështu që 50 eleksira bëjnë 50 cent. Për shembull këtu tashti është kjo veç pa ku shkoj. Pe vineri është 100 eleksira. 100 eleksira bro i bjen 1 euro. 300 eleksira i bjen 3 euro. Matematike thjesht, s'ka shko aty. Shiny uni, 5 euro. 500 eleksira, 5 euro. 5. Shakoma da jem floka. Vesën, dhe thët, po, mujnë shikus mjë që juve donation. Dhe thjesht, ju qojnë donation. Sa përshin për donacionve mërni? Ju mërni 50%. Dhe thët nëse na njoni, na shikus, ju qojnë juve për shambull 5 euro, që i bjen 500 eleksira, ju i mërni 2 euro e gjys. Gjysën e mërë Trovoja, gjysën e mërni ju, për atin dhe 5 eurove. Nëse na i kush ju qojnë 10 euro, për shambull shikusi, ja u ka që 10 euro, ju i pranoni 5 euro. 5 euro tjera i merë Trovoja. Zdi a jeni të më kuptu. E këta knusat pra, për lem rahat të boj video be nonën ta. Po e shënesë më fani për fjallorin. Është të thjesht dhe thët. Gjysën e donacioneve ju merë Trovoja. Kështu që nëse dikush ju qënë 10 euro, pi ati donacionit ju keni mi fitu 5 euro. A dhe qëtë knus nëse doni. Ose unë e shkoj e bëj kasa që që thuët e prehi. Oj, si, kas, nes, e kështu që, kështu që po, këtu të në është edhe një feature tjetër që është subscription, si në Trovo që është me të bo, si në Trovo, si në Twitch është me të bo subscribe, dhe të subscribe i me pare, është për shumën që subscribe, mu i me bleta është i vetë vetës një subscribe une dhe shka bon që kjo, i bon unlock sa badgeat, është një par badge-i aty me kalzu adin që një përshë diqko për shumën për tjerve, jese e ke pagu, pagu badge-in. Tët, të në nërë mu i me bo sa bon një chat, që veç ata që janë bo subscribe, me mujt me përdor chatin, të në e kon edhe një far welcome message-i adin kurtine sa në vane, streamin mujnë me po me kualitet 10-10p plus që është do nështë playbackin e kanë për shambull dhe kanë këshur live-in adin me thonë janë vënu pak u konë diçka interesant para diçka interesant kanë do të para 5 minutave edhe qaj shiku si u ka vënu pak mundët me këthy mra pa streamin me pas të qa kanë do të para 5 minutave se një viewers normal ato nuk mundët me bo me këthy streamin mra pas të qa kanë do të edhe këta pëshër ku keni gjithë bashkë me po fmi kur jom të po video ataj? Që jom vesh me këmish, jom dreq, vetë sa jom qu ora që tëtë koka.
Nese, edhe kjo kushton 4 USD dollars, po është esenca, edhe këtu merë trovo për qindje, po këtu nuk jam i sigur se sopi bjen. Së po mu ishna me bo subscribe vetë vetën. Nuk pe di se sopi bjen bro kjo. Okej, një gift sub ko ka 5 dolar, që nxje 4 euro. Nese, edhe këtu diku një bjen 50% a 40%, nuk jam i sigur që ashtu pi merë trovoja, edhe pi këtynve subscriberave dhe thët merë. Nëse zga boj është diku në 40% këtu, që ashtu dishka është. Dhe thët 40% shin ta merë këtu, e pi eliksirave ti merë 50%. Për shamull dikush 5 eliksira me ti qup, që i bjen 5 cent, ti nuk i merë 5 cent, për i fiton 2 cent e gjys. Po, e ta është i këtu dishka ma ndryshe që është e trovoja, është trovo 500. Dhe të trovo 500, fillim, ja ka nisi trovo 500, dhe të të veç 500 streamera matë më dhejnë trovo, për mu pagu pi trovos. Po, ta shti trovoja pak u ka ndryshu, nuk është veç 500 vetave që i jep pare, po i jep ma shumëve, edhe është puna për shkak se e ka shtu edhe komandën, jo komandën po opcionin ose shame thonë, programin bronze, është edhe programi bronze aty. Kështu që kjo është trovo 500, dhe të të. Po, që ku është Trovo Creator Partnership Programi, Trovo 500. Edhe që kjo Trovo 500 i bjen top 500 streamera matë në dhejtët. Që tu është kjo bronze që thosh, kur t'jen bronze ose në Trovo 500, Trovoja t'pagun ty, të thëtë ndomas, jo shme thonë diqysh, jo veç shikus që ndimojnë ty të që donacione, po trovoja ty ka me të pagu si rok. Pagun si rok. Ta bon, hej, që këto janë për qëtë muj, që këto janë për qëtë muj, që këto janë për qëtë muj. Dhe thëtë, far pagesa ka, që far pagesa ka, këm shka me folë këtu. Që që kjo është Silver to Master, që kjo i ben top 500 veta, të parë. Kështu që kjo është Silver to Master tiri, a dhe këta pula tale janë të bofmi. Okej, okay, kështu që po, që kjo është trovo 500, që këtu janë top 500 streamera, zdia ju thosh këton tash nuk i di ku meta se një priqa këto pullat më nëll, nejse, tash të Silveri është 7000 orë, këtu o të shënu që 7000 orë, aden, duesh përmi mri 7000 orë watch time, okej, okay, ademi nga ardhme a knej, kom arru me cik se që është watch time-i. Watch time-i nuk është sa orë ke bo stream ti, po watch time-i është sa orë shikus të tu të kanë këshyrë ty. Watch time-i është se sa orë të këshyrin shikus të tu ty. Komplet ketë shikus, aden. Për me hi këtu, në silver. Ama që ku është problemi? Ta është në ashteni të thënë, a që 7000 orë, aden të qishu një boj. Ama është e sigur që i bën 7000 orë për me hi në silver. Se çdo muj kjo ndryshon. Nuk është çdo muj e sakt. Çdo muj ndryshon. Mujin e kalum u kon 6000 orë. Unë pa ta bë 5000 orë mujin e kalum. A mos un kam in silver. Tu çka kjo çdo muj ndryshon. Çdo muj ngjeje që silveri veç o të hyp. Veç o të hyp. Veç o të hyp. Dhe të çdo muj njerëz më shumë janë të punu, më shumë po ka viewersa. Edhe më shumë veç po kthen numri. Silveri brut ma heret, para pas 6 muje u konë 400 orë. Tona u bo 800, tona 1000. Edhe tash Silveri ka hyp derin 7000 orë. Po, e tashti, shka ka bo trovoja për me lecu këton, njerëzve si unë që jam, që të po mujna me mri Silverin, nuk jena mjaft fort, e ka qit bronzen, grupin bronz. Qa është grupi bronze? Grupi bronze brut është njëtë si që këto nalt, veç që to nalt për shamull, Silveri paguat 800 dolar. Goldi paguat 1000 dolar. 1150. Platiniumi paguat 1950 dolar. Muj kjo. Për një muj. Diamondi paguat 3550 dolar. Masteri paguat 5400 dolar. A dhe kënej bonusa që pi përmenim heq. Që to janë dhe thot top 500 streamera, apo? Silver e këto sana, apo, po. E, tash bruda... Tash bruda është... Shkojmë të bronzi.
Bronzi nuk paguat qatë shumë, ama qysh paguat bronzi? Bronzi është ma letë për me hinë bronz. Sen bronz, këta e kanë bo që nuk për ndryshoj njerë për njerë, adhe mujnë e kalëm u konë qashtu, po adhe në qëtë mujnë. Është që bronzi bruda është 900 orë. Do është mi bo 900 orë për me hinë bronz. Ama që ku është puna në bronz? Puna në bronz është se nuk ka një qmim të sakt për mi marrë gjdo muj pi bronzës. Në bronz është puna që është një shared price pool i $200. $200, $200,000. Da sa i bjen kjo $200,000? Kjo i bjen bruda që na që jena 1.000-2.000 veta, ose ta jena prit njartë, më stom, na shta ju jeni të menu që në bronz jena dikon 300-400 veta dhe piktynve $200, na ndonë ka $500. Jo, nuk jena 200-300 veta në bronz, në bronz jena brut 2.000 disa veta. Edhe qajo që i bjen, jo vend se ka derin 3.000 veta jena, qajo që i bjen për momentin, bronzi mujnë e ka $72. 900 orë pakjen, aden? Po, $72 janë në ekstrem pak. Qa kisha pas shef me piktin me Pitrovës, për shamull bronzin prap me bo ka 1600. Pa qëtaj ma mirë i shkon, se ma pak streamera kish pas, se këtu i ki do streamera që me zor janë të emri 900. Aden? Edhe munon për $72, knena... Upët, ata matlar që e në bronz. Nese, ur kisha pas shep që kjo të pakten që shkon derin 3.000-4.000 watch time. Që me mujt une me mëri, ape dina më tjetë mës me mëri. Që mës me pas nevoj me nda paret. A mo, është qa është, duona me nda paret me plot njërës tjerë që pëbjen 3.000 veta jena në bronz. Su në nisa kishën për në bronz, ajtë se në bronz let i marrin një $100-200, a mo... Shkon që ashtu, jena dikon 2.000-3.000 veta në bronz. Edhe pak si problem. A më nese, knejton është edhe Watch our grinding është për shembull që janë do si bounties, do si bonusa. Den, bonusa në po, mujna mi thonë bonusa. Që nësi i bon 2.000 orë, a den, keme fitu bonus prej 3.000 30.000 kësine, 30.000 price poolit. Keme fitu bonus për 30.000 price poolit. Qa dhe këtu i bjen tashti imagino një 2.000 veta kanë mi bo ka 2.000 watch time. Edhe piksajnë e i merë një 20 euro. Që këtu që veç pak. Piksajnë a kur ti krynë 900 orë kur ti bon, 72 euro. Kur ti bon 2.000 orë, edhe 20 euro plus... 76 euro dhe të të dhe 20 euro plus si bjen nësa i bjen 7, 8, 9, 96 euro. Që 96 euro? Aja dhe piksajna në gjejnë një 20 euro 110 euro. Këton me hiv shumë shtirësht. Që kjo është most engaging communities, dhe të bounty one, është top 100 subs Elixir Earning Bronze Partners. Top 100 subs a dhe Elixira që fitojnë adin streamerat që jenë bronz. Për shambull që kjo është tjesht ata që kanë fitu mas shumëti, top 100 streamerat që kanë fitu mas shumëti, donacione mërna qati mujt, kanë me fitu adhe $250 adin gratis. Amo që kjo është pak si shumë, ta është 2.000 veta jena, pi 2.000 vetave, s'ma mërë menja që qëlloj unë ose ne kush ne streamer i ripi që saj videos nëse shkon anej, që kanë më bo top 100 streamer në bronz, aden për si sene. Për veti nuk e di ja muj unë me hi aty, se s'ma mërë menja që ko marrë qatë gjë donacione mërëna që ti muj që për me hinë që të sen. Nëse këtu kia dhe bonus 50.000, nëse i lunë që të lojna, Minecraft, Rocket League, Apex Legends, Brawl Stars, Call of Duty Mobile, Call of Duty Warzone, Clash Royale, Fortnite Free Fire, League of Legends, PUBG Mobile, Valorant. Këto lojna nëse i lunë ma shumë se 50 orë në live streamat e tu, është share price pool i 50.000-ve edhe këtu. Që pi bjen, jeni të e po që në qëtë sen në bronz, mas shumë ti është puna,
Sa streamera janë to, nuk është një far pagesë e madhe. Në silver është shtirë me hi. Ta shtë nga shtë e një të thonë ju për bronzë, atë e mjetë të rejtë, bronzë është 200-300 dolarë. Okej, okay, pra unë jo thëmë veç kështu shkojnë a my program. Qo kjo në maj? Kom po ma streama jënë? Par mu jena? Oj, what? A, ah, okej, okay, u pas ka bloku, okej, okay, që. Moj, dhe thë që, moj, mëron viewsat, mëron shikusat, mëron aden ato sana. Nese, në fund tash pak u ka që, dhe thët, që kjo është veç për një stream. Streamin 24 orë që e kombo, ama 12 orëve që e kombo në trovo, streamin 24 orë. Dhe thët që 500 ori pas në abom mena qësaj dite, që nuk janë dishka shumë. Tu që që ku jena. Duna mi bo 900 orë, edhe 10 ditë streama, për mi marë 74 euro. Nuk bëjnë ashtë 74 euro, 74 dolar, damn, shumë pak o ka. Pra mikrofoni. Falni, ishola së të bo bip mikrofoni tash. Nejse, që që shumë pak pipika, 74 dolar. Që veç pak t'ja bëj reload këto në më të pomenone, atë mi ke bo me inspect element i ke bo. Që, 74, dhe të t'kur gjës pëllun. Nuk jo ma si top 700 i streamer o doj. What? Oh, e pas nga ka bu. Në silver brut për me hi për duvshë mu bo. I pas 100 Dhe i 500 i koka, po mire në gjeva se thash 250 veta do thët mujnë me hinë silver. Mire thash porzit. Nejse, unë mire thash vëtë zdi jam kuptu të t'ju. Tu ne kombo matematikën që 250 veta muni me hinë, du uni me konë pizderos dhe rinë 250, ama t'ju kom thonë që truni jam brutë që më funksionon, te të mëngjesit është. Nejse, shpesë të qeni të më kuptu ju, musë dhe qa pëtu me thonë. Tu që... Në silver, s'ko ka dhe qatë shtirë me hija, më ta shvonë është. Ta shvonë është, që, me ta shtë me inë në silver, edhe një javë kom ko. Për një javë, që për tanë tri javë, unë i kom bë 2000 watch time. Ta shpë më duhet për një javë, mi bo edhe 2000 watch time tjera, edhe prapë mësë me ija aty, kështu që kjo e fështirë koka. Nese, më nona, në mujnë tjetër me hinë silver, kështu që një mnom një hajde këshyrëm një YouTube jo për në trovo brut, me mërë jatë silverin, Minecraft jop të lujtë, kush ka që me këshyrë Minecraft, hajde një këshyrë një streamin, qële një trovo account, bëma një follow, subscribe, s'ke një nevoj me ma bo se me pare është, o, edhe, me ma bo në kush si shkon keq, ajgore për luj. Nëjse, shtu që po, që kjo është Summer Pitrovës. Donacionet e këto sane s'kom nevoj mjë kalzu, se veti shini dhe me kësa donacionet i marë. Që që adha jo për se cilin person varët, adin varët për komuniteti e keni, adin sa don një mu komuniteti ju juve, adin. Kështu që po, që kjo ke gjitha mdo këta po. Trovoja sen interesant është, trovoja të pagun që unë në bronz jam, e pat që në qëtë mu i komu pagu veç 74 dolar. Po, ama edhe këto bonusat që unë i kom bo 2000 watch time, edhe 1000 watch time tjera, po du mi bo 3000 watch time, se për qëtë mu i në maj, është 3000 është a i par watch hour grindi. Kështu që po, hajde një momni ti boj 3000 watch time pak të në bronz ti kry ketë ato bounties tjera. Kështu që po sëmbera, që ka shke për qëtë video, s'po ka më tjetër shka me thënë që kjo është gruja jam këtu në ekran që një të po. Që shpjë do këtë, e shë po ma këshu një i blu në daj, shë po ma këshu një, veç pak qysh me. Por për më shefi për këtë. Okay. Grunë mos ma këshu. Kështu që po sëmbera, për marë mikrofonin pak e sofer, jo hisë ma mirë s'po afroj. Kështu që po, s'di jam keni kuptu në esens, s'di ja dul helpful kjo video, a o dul, as dul, po thjesht deshta. Mi shpjegu pak se sa pare fitohet në trovo, edhe qysh fitohet pare në trovo, edhe truni jam për momentin nuk këtë funksionua qmirë se jam pa duhan, pa nikotin tru, edhe është ora 8 e mëngjesit, kështu që tash kom e kry që të video e dit edhe përshkoj e pini i kafe, edhe po marrë pak nikotin trup. Kështu që posë mbera, më falni që po këshyri kreq nena se kreq e kom monitorin, adin të e këshyri vetë vetën në kamerë, zdip se...
Po fokuson atë vetë vetja edhe po arrojsh qa me foli bruda. Kështu që po sëmbera, falim derit shumë që a keni këshu qëtë video. Jeni matë portit, ja u hong shazamër njo ka njo. Dhe falim derit shumë për 15,000 suba. Dhe falim derit shumë për 3,000 followersa në trovo. Hajde e kom gollin për me bo 4,000 followersa. Deri me 15 muin tjetër. A muina mi bo 4,000 followersa në trovo. Deri me 15 muin tjetër. Që i bjen edhe dikun 30 dit. Apo jo. Edhe 21 dit i bjen. 20 disa dit i bjen brur. Nuk e di, 20 disa. Kështu që po. Hajde një anjena, bëma një follow, më trovo, edhe që adeshta mi thonë, streami 24 orë challenge që e pa ta bo për 15,000 suba, su ne kom përfëndu, nashta e keni vrejta dhe ju, su ne kom përfëndu, është puna që unë s'kom dash me përfëndu, asë të më ka zanë gjumja najsen, njo, nuk është aty, puna është se unë jetoj halon Kosovë, edhe në Kosovë halon olet rryma, edhe nuk vjen rryma dikun për një orë dy. Një orë dy mu kanal rryma, bile bile në chat streami edhe pa ta ongër copyright. Mu kanal streami, ka shku rryma. Sa baksus mundet me kon një njeri? Nese, 19-ori kom bo chat, në chat stream. Kom pas mi bo 24-ra me une veç 19-i. Kom bo që pibjen Gati 19, nejse 19, për thëjna që pibjena dhe 5 orë tjera su ne kom kry challenge-in. Për 5 orë tjera brutun su ne kom kry challenge-in. Që që i kërkoj falje atë live-in 24 orë, shpelo për najher tjetër kom e bo 24 orë. Qa pedi nashta me bojna për 20,000 follow, asine për 20,000 subscribera. Me bo për 20,000 subscribera apo me bo ma heret nuk pëdi. Nese, komentoni ju poshë në komente kalzomni kur me bo me vazhdu challenge 24 orë. Do të që tëre tamam me bo 24 orë. Aden, jo me kry para se mi bo 24 orë. Se ju thash, ko mujt me kry bruda, po shkoj rryma në Kosovë jetojmë. Ka shku rryma plus copyright e komongër edhe këshur mi durd, bro. Ate. Aj. Optimus Prime. Nese. Eca babo. Që fajmë dhejtë shumë sëmbira ja ongësha zemrën. Njo ka njo thanks shumë për supportin. Shijemi me naj video tjetër. Bye bye. Hey, what's up? Bye bye. Bye bye.